sot është planifikuar të bëhet zgjohet dëshmia e dëshmitarit anonim 2. Сведочення, сведока Орба. Që ta bashkoj para gjykatës përpara se të fillojmë dëgjimin e këtij dëshmie. Имам предлог за суда приема да почнем со слушањето овог сведока. Me pajtim me çlenin 279 У складу со членом 289, paragrafin 1 став 1, pikë 4, në paragrafin 1 pikë 4 под став 1.4, të kodit të procedurës penale, Законника о кривичном поступку, kërkojmë që zahtjevamo da kjo seancë se ovo ročište e afër publikut koje je otvoreno za javnost da se zatvori përkohësisht privremeno gjatë administrimit të dëshmisë tokom izvođenja svjedočenja së dëshmitarit anonim A2, anonimnog svjedoka A2, i cili në këtë procedurë gëzon statusin e dëshmitarit anonim. koji u ovom postupku uživa znači status anonimnog svjedoka. Siç e dini, ky Kao što znate, status ovaj status i dëshmitarit është vendosur svjedoka në je njemu përputhje me status dispozitat e kapitullit të 13 të kodit të procedurës odredbama penale poglavlje 14 Zakonika krivičnog postupka që rregullojnë koje regulišu mbrojtjen e dëshmitarëve, odbranu znači svjedoka përfshirë uključujući mbrojtjen e zaštitu dëshmitarëve svjedoka, anonim uključujući zaštitu anonimnih svjedoka me qëllim që të garantohet sa namerom da bi se siguria fizike zagarantovala fizička sigurnost, bezbednost e dëshmitarit që dhe përdoruar svjedoka integritetin e procedurës kao i penale. da čuvamo integritet postupka. Përmbajtja e dëshmisë së këtij dëshmitari Sadržaj svjedočenja ovog svjedoka përfshin rrethana uključuje i okolnosti dhe informacione që në rast të ekspozimit i informacije koji ako bi se në këtë u seancë slučaju znači publike raspetlje u ovom javnom pretresu mund të cenojnë sigurinë e tij mogu da ugrože njegovu dhe të sigurnost procesit gjyqësor i bezbednost ovog sudskog procesa dhe rrjedhimisht mund të ndikojnë i mogu uticati negativisht në mbarvajtjen e shqyrtimit gjyqësor. negativno što se tiče odvijanja ovog sudskog Prandaj në përputhje me paragrafin 2 u skladu sa stavom 2 289 të kodit të procedurës člana penale 289 Zakona o krivičnom postupku konsiderojmë se smatramo da trashëgimi i individëve të caktuar nga salla da isključenje nekih lica iz sudnice, nuk do të ishte mjaftueshëm određenih lica iz sudnice, ne për bi të bilo garantuar dovoljno mbrojtjen e nevojshme. da bi zagarantovali znači potrebnu zaštitu. Andaj kërkojmë mbyllje e plotë të seancës Stoga zahtjevamo znači celo publiku zatvaranje gjatë ročišta dëshmisë za javnost tokom njegovog svjedočenja. Në këtë drejtim, U ovom pravcu kërkojmë nga gjykata që ta aprovojë kërkesën e zahtjevamo od suda da usvoji zahtjev tužilaštva dhe të urdhërojë që kjo seancë të zhvillohet në dyert të mbyllura i da daje naredbu da se ovo ročište odvija sa zatvornim vratima në mënyrë që të respektohet tako da bi se të respektohen dispozitat ligjore për mbrojtjen kako e bi se dëshmitarit poštovale anonim. zakonske odredbe što se tiče zaštite svjedoka u ovom određenom slučaju. Hvala tužilac. A ka dikush prej palëve lidhet me këtë çfarë? Da li ima neko strana prokurori propozimin prokuror? A ka dikush što je prej podneo palëve? tužilac? Da li ima neko No, strana? avokat Pandović. Advokat Pandović, izvolite. Hvala predsjedniče. Devet profesor. Tužilaštvo tvrdi Još da bi kapacen, se još kapacen za prokurori, javno suđenje negativno odrazilo që domethënë seanca e hapur do të ndikonte negativisht na ovog anonimnog svjedoka tek dëshmitari anonim i na ovaj pretres u celini. dhe tek kjo seancë apo ky proces në tërësi, I ja bih se složio sa time edhe unë do të pajtohesha me këtë, da smo od tužilaštva čuli konkretne razloge po të dëgjonim nga prokuroria arsye konkrete për të cilat bi se prisustvo javnosti për të cilat prania negativno odrazilo. e publikut do të ndikonte I na negativisht. svjedoka i na pretres. Si në dëshmitar, ashtu edhe në Mi proces. takve konkretne razloge nismo čuli od tužilaštva, Pra, ne arsye konkrete nuk kemi dëgjuar nga prokuroria, tako da ashtu që predlažem da Propozim. ne prihvatite ovaj predlog. propozoj që të mos e pranoni këtë propozim. Trupi gjykues përgjigjet për këshillën lidhur me propozimin. Sot po vishte po vllaçën e të save që të tiqë, edhe ka i vraćamo se
ana prokurorit të shtetit, nakon predloga od strane državnog tužioca marrë se mendimet nga mbrojtja, i uzimanje mišljenja od strane odbrane, trupi gjykues merr këtë akt vendim. sudsko veće donosi ovo rješenje. Aprovo propozimi i prokurorisë Usvaja se predlog tužilaštva që seancat e kalon në seancë të mbyllur da se ročište zatvori gjatë dëgjimit të dëshmitarit anonim A2, tokom saslušanja svjedoka kjo anonimnog bazuar në svjedoka nemin 289, na osnovu člana 289, paragrafin 1 në paragrafin 1.4 podstav 1.4 i kodit të procedurës penale të Republikës Kosovës Zakonika o krivičnom postupku Republike Kosova në qëllim të mbrojtjes së dëshmitarit. s ciljem zaštite svjedoka. Andaj i lutem Stoga, Elirani Sallën, molim vas da oslobodite, znači da se udaljite od derisa sudnice, të largoni jo trupi gjykues dok se pas vi 3-4 udaljite minuta od në sallën e gjykimit. sudsko veće se vraća za 3-4 minuta u sudnicu.